Rruga e zejtarve, e cila ndodhet në zemër të zonës muzeale të qytetit të Gjirokastrës, vetëm emrin ka të tillë. Pasi në të, pjesa më e madhe e bizneseve janë bare, restorante e lokale. Dikur, kjo rrug ishte mbi populuar nga profesionistë të shumët. Sot, ndonë se turistët janë të etur për punime në zejtari, komercialiteti i bareve dhe restoranteve po qonë drejt shuarës traditën. Me ironi dhe jo pa të drejt, Anastas Petridi, një artizan prej 37 vjetësh, shprehet për syri televizion se emërtimi kësaj rruge tashmë duhet të ndryshoj, pasi ajo po humb identitetin. Aty sërse është rruga e mbushur me zejtar. Aty më shumë ka lokale, sidomos gjatë periudës bazdites e të darkës apo të natës të themi, aty vetëm me kalitje tavolina lokale është mbushur. Dhe më mirë për mua të vendoset një emërtim tjetër, për shembull rruga lokaleve. Petra Shoxha është një tjetër fanatik i ruajtjes së trashëgimisë. Ai thot se tashmë zanat qind numrohen me gishtat e dorës. Që ka këtu sipër, ka hapur dyqan që bën gurgëndës. Tjetëri marangos që janë të dy paralel, njëri mbas tjetërit. Këtu sipër. Pa. Prej tik në ta që dini zanate. Tani nuk i përkra njëri zanate. Tani duan hundën për pjetka. Asgjë tjetër. Ku të gjesh një gjë, ku të gjesh. Ne telefonat njëri kemi, po i kemi kotë. Se zdim kush punon për këtë punë, kush punon për atë punë, ku të vesh. Për banorët e kësaj zone, shtimi i bareve dhe restoranteve ka sjellë shpesh edhe shqetësim për shkak të ngushtimit të rrugëve apo edhe muzikës së lartë.